Kallxu sa më ka ra i hall sot që mos i rafsh as hasmit, edhe kur nuk e du me e pa këtë lloj sprove në jetë. Më kanë përplas grun, bashkë me fëmin që lind për i muj, janë spital të Lezhës. Normal shkova atje, u ziva, u bona se depresion dhe ankthe, stresi pa, mos në raft. Po tani aksident mund t'i ndodhi çdo kujt, se nuk është njëri që do me bë aksident, a kupton? Se edhe unë mund të bëj aksident nesër, është gjë që ndodh pa dashje. Po e kam me këta doktorat e spitalit Lezhës, që kanë marrë lek me manipulu letrat, për mos me i bë s'ka gjë. Gruaja ime është me barrel, është në spital në gjendje të rëndë bashkë me fëmin. E kanë shkuar atje, kanë thënë s'kan gjë, janë të i bë letrat, kështu që ku di gjon çka kanë pagu, janë lidhje me siguracionet e me këto. Ngjoni këtu e doktor ti që ke pa, nënë e motër, deri në fund ka me ndjekat. E nuk ke met, ato lek që ke marrë nuk i hati. A more vesh, në djersë time. Do ta marrë Denizën, do t'ja bëjmë letrat tunë Tiranë tani. Po në doktor, kur s'ke me O me kallxu, keni ngju një herë skaner me sy të spitali Lezhës, skaner me sy. Si quhet ai, terapia, si quhet ai? O ti, penalisht do ndiqesh. Janë me avokat, me gjona, s'do rrit merrem unë me doktora se, denonconi ju. Po ty, me që bëke skaner me sy, do të bëj unë skaner me byth ty. Ç'ke? Angjoni, o me kallxu, ma gjeni pak emrin e tij doktorit që bë këto skanerat të spitali Lezhës, ky që bë ka skaner me sy, ka shkuar atje, o s'ngre dot dorën, i thonë, o s'lëviz dot. S'ke gjë, i ka thënë. Jo, jam në rregull. Ky doktori, skaner me sy, si bë këti skaner me sy? Nuk të fus dot në skaner se je shtatzan. Do bëjmë tani të spitali amerikan këtu, o shoku, të rregulloj unë ty. Që ke marrë lekët, po nuk i hatët lekët me muti. Ç'a i do lekët ti? Me mu gjithë me marrë lekët ti? Ha sa do të ngecin këtu lekët. Këtu do të ngecin. Një dhuratë.